Ishpinatorët e Korçës kanë dalë në protest për statusin e tyre që konsiderojnë të vonuar. Dhjetra ishpinator janë tubuar në qendër të Korçës për të kërkuar të drejtat e tyre që u janë premtuar prej vitesh. Ankohemi për mosmbajtjen e fjalës së dhënë. Nuk jemi këtu për të rrëzuar qeverinë, por që të fitojmë statusin tonë dhe punën që nuk na vlerësohet, kanë thënë protestuesit. Në thirrjet duam statusin e minatorit, ata i bën apel parlamentit dhe qeverisë të shqyrtojë draft projektin që kanë paraqitur pas disa protestave në Pogradec, qytetin e minatorëve në Drenov, si dhe në Tiranë. Ishminatorët e zonës juglindore zhvillojnë protestën tashmë të radhës në Korç. Ata duan të mbajnë premtimet disa herë të dhëna nga politikanët për statusin e tyre. Për këtë janë drejtuar me peticion parlamentit, qeverisë apo dhe deputetëve në zonën e Korçës. Kanë funksionuar disa miniera dhe synojnë të përfitojnë statusin afro 2000 ishminator. Jemi mbledhur sot për statusin e minatorit të rrethit Korçës dhe të mbarë Shqipërisë. Jemi mbledhur sot në protest paqësore. Ne kërkojmë statusin e minatorit që po vete 27 vjet që na e kanë mohuar, edhe neve po marrim një pension që është harak 124.000 lek. Të vjetra. Ne kërkojmë pensionin që na takon dhe jo të pension që marrim sot, një pension që është harak. Minjera ka qenë një ka frontet më të vështira, që kanë punuar minjerë në minatorë dhe punëtorët atje, kanë punuar në presionin e gazeve të ndryshme, tre gaze që ka pasur minjera, gazi metan, gazi karbonik, gazi sulfurore të oksidi karbonit të tjera. Kanë punuar në tymin e minjerës të gurit e të qymir gurit. Minatorët e minjerës qymir gurit Drenov kanë marë ka minjera smundje të ndryshme, silikoza. Eshte në të mirë të minatorëve dhe gjithë Shqipërisë, dhe mua më bëhet qefi që dhe minatorët e Korçës janë ngritur sot në protest, dhe unë si përfaqësues si gjithë minatorëve të rajonit të Korçës, ndjehem krenar, sepse statusi minatorit ka 27 vite që nuk është marrë. Për të futur në aktualitet, është erdhur draft propozimi poshtë që ka propozuar shehu i LSI-së. Dhe sot që ne po bisedojmë këtu, që jemi në këtë tubim të madh, është edhe protesta në Tiranë, ku jam mbledhur dhe atje gjithë minatorët e Shqipërisë, kurse ne kishim kërkuar lejen dhe për hir dhe të nder dhe të minatorëve korçarë, ne erdhëm këtu. Dhe po kërkojmë nga gjithë skajet e Shqipërisë ku kanë punuar dhe punojnë sot minatorë, që të miratohet statusi minatorit.